ushqime dhe gjëra të tjera. Absolutisht, po përpara se të rrim me vendasit, Kulla më thotë ju kërkojnë. Kush na kërkon Kulla? Në këtë orë të mëngjesit. Është ora vetëm 8:40 minuta. Kush është zgjuar për ne sot? Kush po na merr? Mirëmëngjesi në një lidhje direkte nga mrekullitë e Dubait, Elvedin Alibali, Guida Zyrtare e Vas Tour për Dubai. Mirëmëngjesi. Nga nga Dubai. Çfarë pa? O Elvedin, ky është hashtag mëngjesi që duam e para punës. Do ti nuk e lindur vetëm me fat, po ke lindur me një xhublet, mund thoja unë. Që ke mundësinë të bësh këtë video dhe këtë lidhje nga. Mirëmëngjesi dhe më thuaj pak si është koha, atmosfera, ç'po ndodh atje? Koha është e mrekullueshme faktikisht. Po përjetojmë edhe një verë të zgjatur këtu pasi temperaturat për momentin janë 33-34 mund të shkojë maksimumi sot. Plot diell, plot energji, dhe Dubai si gjithmonë shkëlqen. Sa bukur, çfarë ambienti. Kam përshtypjen është çlodhës në momentin kur vetëm për ta parë të gjithë këtë bukuri. Si fillim përgëzime pafund që keni bërë Dubai dhe Abu Dhabi me guidën e Vas Tour dhe për momentin ne e shohim këtë pamje kaq të bukur, po mund na e shpjegosh tamam se ku ndodhesh? Atëherë ndodhem këtu në qendër të Dubait, është pikërisht Shatrevani, i famshëm. Dhe Dubai Mall jemi dhe Burj Khalifa, kulla më lart botë. Wow. Tani që aty ka filluar i cili dhe Shatrevani i famshëm që çdo darkë ka muzikë, ka show, ka performancë dhe Dubai Mall gjithashtu është qendra tregtare më e madhe në botë. Tu jemi me grupin për momentin. Mos na bëjmë zili, Elvedin. E di që akoma s'keni ardhur Dubai. E di që jeni nisur në datën 16 se e pash në Vas Tour edhe ofertën e Vasit për të shkuar në Dubai, por unë e di që ti e shoqëron grupin shqiptar që nga Shqipëria deri në Dubai dhe pastaj edhe në kthim, në përfundim të turit apo jo? Pa diskutim, kujdesemi që nga momenti që marrim deri në momentin që kthehemi në aeroportin e Rinës, jam gjithkohon 24 orë, në çdo moment jam me to, me grupin. Fantastike. Sot po shikojmë fakt që jeni zgjuar shumë herët për të bërë guida. Mund na zbulosh disa nga guidat që do realizoni për gjithë ata që kanë zgjedhur ta shikojnë këtë vendin e mrekullueshëm? Atëherë, sot për momentin jemi po bëjmë ftuarën e Dubait, e kemi nisur me kullën më të lartë, grupi sapo kthehet nga vizita nga kulla më lart pra nga Burj Khalifa që kanë vizituar. Do mlidhemi mas 15 minutave dhe do vazhdojmë programin për të shikuar Dubain pjesën e moderne të Dubait, tek Burj El Arab, tek Hotel Vela, pastaj do jemi tek Marina dhe tek Palma është programi sot. Dhe nga darka do vazhdojmë programin me shëtitjen me jatë. Fantastike. Shumë e bukur. Nga gjithë kjo guide bukur që na përmendet, çfarë pëlqejnë më shumë shqiptarët dhe sa zgjat guida? Atëherë në Dubai ka shumë gjëra të bukura për të parë, faktikisht, por ne koncentrohemi më kryesoret, e cila është shëtitja në jatë, Burj Khalifa, Miracle Garden, kemi edhe safari me shkretirë është i mrekullueshëm pa diskutim. Ka shumë gjëra faktikisht bukura për Dubai. Elvedin, sa ditë zgjat e gjithë guida? Pra ne kemi 4 ditë aktive që vizitojmë Dubai. Duke përfshirë edhe vizitë një ditë në Abu Dhabi. Unë e di që ti bëhesh palë me grupin gjithmonë dhe ke gjithmonë grupet mrekullueshme. I ke për momentin me vete grupin apo nuk jeni bërë akoma gati që të niseni për ditën e sotme? Unë jam për momentin në dalje, unë do futem tek pjesën e brendshme ku kemi lënë edhe vend takimin. Të shpresojmë të jemi tjetë në kohë dhe po drejtohemi te grupi. Drejtohi çik te grupi, të lutem. Dhe të them të vërtetën po ma bëni shumë me zili nga gjitha ato pamjet e mrekullueshme që janë për momentin në Dubai dhe jam e sigurt që të gjithë ata që po ju ndjekin si unë, edhe ata po bëhen xheloz dhe do rezervojnë me njëherë në Vas Tour Operator që të vinë edhe ta vizitojnë Dubain si destinacion dhe të bëjnë edhe guidën e mrekullueshme për t'i parë të gjitha atraksionet që Dubai ka për të ofruar, edhe pse jam e sigurt që janë absolutisht pafundme. Pa diskutim kur nuk ka qenë më mirë në këtë çmim Dubai dhe asgjëna të mos vizitohet. Ky lloj programit me këtë lloj çmimit, aq më tepër dhe ky vend. Jo, për ato që dhe mendoj që edhe tani është koha e duhur për ta vizituar apo jo? Është shumë e mirë. Faktikisht ne kemi çdo javë shikoj një
zbritjet e temperaturave është shumë optimale tani dhe në vazhdim do të jetë edhe më optimale vizita në Dubai për sa i përket temperaturës, ambientit. Gjithë vitin faktikisht ka diell, por edhe tani temperaturat nuk janë keq për të vizituar. Absolutisht, tani mendoj madje që janë akoma më të favorshme. Për të bërë dhe plazh pak. Po pra, për të marrë edhe pak rreze. Për të bërë plazh. Se nuk quhet më Për gjitha ato që ofron kjo guidë, jam i sigurt që për ato ditë më shumë do harxojmë duke qenë në Shqipëri. Kështu që duhet vim patjetër në Dubai. Elvedin Alibali. Ja ku i kemi. Përshëndetje grupi, mirëmëngjesi. Kalofshi sa më bukur. Sepse ndodhi kështu në mënyrë spontane, po gjëra spontane kanë shumë bukur. Ju përshëndesim, kalofshi një ditë sa më të bukur në Dubai. Një pjesë e grupit kemi këtu, çfarë keni për ta thënë? Si po e kaloni? Tani u bëra vërtet xheloze Elvedin, lëre tani. Do vim edhe në Dubai u pa puna. Nuk Ose rrim ka dot ikur këtu. pa ne një herë. Hajdeni se do shikoni, do kënaqeni. Absolutisht jam e Faleminderit sigurt. Elvedin. Elvedin nuk dua të marr më shumë kohë, e di që keni një ditë të ngarkuar me gjëra të bukura për të parë. Kalofshi sa më bukur dhe faleminderit për këtë telefonat. Mirupafshim. Mirupafshim. Përshëndetemi Përshëndetje, me shumë. Elvedinin me këtë atmosferë fantastike që na vjen nga dielli i mrekullueshëm i Dubait. Ju e dini, Kjo ishte telefonata e ditës. pikërisht, është fare e thjeshtë të shkoni në Dubai. Ajo çfarë ju duhet është Vas Tour Operator. Hey, it's a mess out there.